Mendoj që vetëm zgjidhja është një angazhim jo vetëm pjesëmarrje politike, por angazhim serioz i trinjve të cilët janë të arsimuar, i trinjve të cilët kanë ide ndryshe, trinjve të cilët kanë vlera. Pra që mund të kontribuojnë në politikë jo vetëm si numër, vetëm si shifra, por mund të kontribuojnë në politikë nëpërmjet ideve për të përndryshuar mënyrën e qeverisjes, të ideve për të bërë të rinë në këtë vend. Dhe kjo pra vjen vetëm me pjesëmarrje të gjerë të dyrimit politik, duke mos e parë më veten vetëm si shifra, duke mos e parë më veten vetëm si militant apo ndjekës një X lidhje të caktuar politik, por duke parë veten si njerëz, si komponent, si mundësi për ndryshuar shoqërinë. Kjo është në këtë aspekt të shoh. Ndoshta mund duket pak si klishe, por që të vetëm zgjidhje këtë shoh, se kjo klasë politike nuk ka ndërmend as top crown, as ndryshoj gjërat.